Me 50 vota për, 10 kunder dhe 9 abstenime, Komisioni për politikë të jashtë me i Parlamentit Europian ka miratua raportin për Kosovën të përgatitur nga Viola von Kramon Tau Badel, deputete e të gjelbërve nga Gjermania. Në këtë raport, Parlamenti Europian u bëri thirje edhe njëherë pes shteteve të bashkimit e Europian të tjilët nuk e ka njohër Kosovën që të bëjnë një gjithë të tjilë. Spanja, Slovakia, Rumunia, Qipro dhe Greqia janë 5 vendet antale të bashkimit e Europian që nuk e kanë njohur pavarsin e Kosovës. Në një komunikat të lëshuar nga Parlamenti Europian pas këti votimi, thuet se deputetet në vizonë se pavarsia Kosovës është e pak thyeshme dhe njohja nga të gjitha shtetet e bashkimit e Europian do të ishte në dobit të normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Sërbis. Deputetet e Europian po ashtu kanë përsëritur e dhe thirjen për liberalizimin e vizave për Kosovën, pasi Komisioni Europian që moti ka konstatuar se Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret e kërkuara. Para se të votoj për raportin si të rësi, ishte votuar për amandamentet e veçanta të prezentuar nga deputetet e parlamentit e Europian. Raportuesja për Kosovën, Viola von Kramon, e cila edhe e kishte përpiruar tekstin e raportit, është shpreur e knajqur me miratimin e këti raporti. Në raport, Kosova kritikohet për munges të progresit të duhur në shumë fusha, sidomos në zbatimin e prioriteteve të agendës reformave europiane. Deputetët preken që ardha për vazhdimin e jo stabilitetit politik dhe u kan bërthirje të gjitha forcat politike në Kosovë që të angazhohen për reformën e sistemit politik në mënyrë që të përmirësohet qartësia ligjore dhe procesi formimit të qeverisë. Po ashtu kërkohet që Kosova të sigurojë reformën e sistemit gjyqësor në mënyrë që ai të jetë më transparent, efikas dhe pa ndërhyrje politike. Në të njëjtën mënyrë kërkohet edhe reforma e administratës publike. Antarët e Parlamentit Europian kanë përsërit urthirje që raportet e Kosovës me Serbin të mbeten prioritet dhe kusht për avansimin e të dy avendeve në procesin e integrimeve europiane.